Ndërsa lufta në Ukrainë vijon pa u ndalur, një tjetër zyrtar i lartë ka vizituar Kievin. Kryetaria e dhomës së përfaqësuesve të Kongresit Amerikan Nancy Pelosi ka mbërritur në Ukrainë, ku ka takuar presidentin Volodymyr Zelensky. Prania ime këtu është për t'ju falendëruar për luftën tuaj për liri. Betejë juaj është për të gjithë ne dhe jemi të angazhuar pranë jush deri në fundin e kësaj betaje, tha Pelosi gjatë takimit me Zelenskin. Ndërsa presidenti i Ukrainës ka nënvizuar se Shtetet e Bashkuara mbeten lider në mbështetjen kundër agresionit rus dhe në mbështetjen që i kanë dhënë Ukrainës për të mbrojtur integritetin territorial dhe pavarësinë. Ministri i Jashtëm Dimitri Kuleba i ka kërkuar Kinës që të jetë një nga vendet garante të sigurisë për Ukrainën, ndërsa Moska ka konfirmuar sulmin në aeroportin e Odesës, e ku sipas tyre u shkatëruan armë të mbërritura nga Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera europiane. Po ashtu kreu i dumës ruse ka deklaruar se Kremlini duhet të përgjigjet me të njëjtat masa ndaj vendeve armike dhe të ngrije sekuestroi pasuritë e kompanive të tyre që ndodhen në Rusi. Bombardimet ruse kanë vijuar në zonën e Kharkivit e në Zaporizhzhia, ndërsa në Lugansk ka pasur luftime të ashpra. Rusia ka shtuar ofensivën e saj në Ukrainën lindore, duke sjellë armatime të rënda dhe duke kryer bombardime me artileri të rënd. Pohoi shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Ukrainës. Objektiv kryesor i rusëve duket se mbetet qyteti industrial i Zvonjanskut në zonën e Doneskut. Sa i takon qytetit të Mariupolit, tashmë ai është i raskapitur, e ku sipas kryebashkiakut, numri civilëve të vrarë nga rusët është dy fish i viktimave që shkaktuan nazistët në luftën e dytë botërore. Nga kompleksi Azovstol sipas Moskës janë larguar 46 civil, ndërsa mijëra të tjerë vazhdojnë të qëndrojnë aty pas rrethimit rus.